Në emër të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe presidentit Armand Duka, ju them se vetëm në verë dhamë këtu në këtë fushë një premtim dhe sot mund të themi pa dyshim është premtimi i mbajtur. Sot kemi kënaqësinë të sjellim setin e parë të Uniforma ime është një projekt që Federata Shqiptare e Futbollit e zhvillon në Shqipëri për të gjithë fëmijët që janë të regjistruar në akademi dhe duan të luajnë futboll. Shpresojmë shumë që me këto dy projekte që i kemi nisur sot, Uniforma ime dhe Topi im, të kemi mundësinë të hapim rrugën e një bashkëpunimi më afatgjatë dhe të shtrirë në kohë, sepse ne besojmë dhe shpresojmë që fëmijët këtu në Preshevë dhe Bujanoc kanë shumë mundësi që të jenë nesër të ardhmen, futbollistët tanë të kombëtares. Besoj që kjo i hap dyert për shembull për bashkëpunimin me Federatën Shqiptare. Dhe si them më herët, besoj se gjithë çuna ose vajza kanë një ëndërr për të ardhmen. Është me rëndësi që ne t'i përkrahim. E thash, nuk është thjesht një dhuratë, por besoj që është një simbol që tregon që jemi me ju dhe do t'ju përkrahim për të ardhmen. Kjo është dhe ju uroj suksese të gjithëve. Falenderoj presidentin Armand Duka për interesimin që e ka dhe ndjeshmërinë e veçantë për shqiptarët e Luginës së Preshevës e për futbollin që zhvillohet këtu sa më mirë e mbarë e që këta të rinj tanë të ardhmen shumë të afërt edhe mund të jenë lojtarë të kombëtares sonë. Unë besoj fuqishëm që do dalin talente nga këta të rinj. Pas nënshkrimit të marrëveshjes, këto janë frytet e para, rezultati i parë dhe uroj që ky bashkëpunim të vazhdojë dhe një ditë këta fëmijë t'i shohmi si lojtarë të kombëtares shqiptare, ashtu siç e kemi edhe kapitenin nga kjo zonë, kapitenin e kombëtares pra zotin Berat Gjimshiti. Një falënderim të veçantë për juve, për Federatën e Futbollit si dhe për presidentin Duka. Dhe uroj që ky bashkëpunim të vazhdojë dhe të sjellim edhe projekte më të mira, më të mëdha për fëmijët tanë.